shkruan Spartak Ngjela. Presidenti Bajram Begaj nuk pranoi të shkojë në Greqi dhe me këtë akt ja përplasi në fytyrë qeverisë greke dredhinë e saj antishqiptare. Shteti shqiptar tani nuk është më pa personalitet. Presidenti e tregoi hapur dhe u tha të gjithëve se Republika e Shqipërisë ka personalitet historik, po qeveria e Greqisë tur për të. Mbronja e dut shqiptar të kapur në flagrancë për shitblerje votash dhe ende mban një ligj lufte me Shqipërinë. Po ku çan kokë Shqipëria për marrëzinë shekullore antishqiptare të Greqisë? Fare, dhe as që pyet për të kur është fjala për interesin shqiptar. Mbajeni mend se do jetë Shqipëria dhe Kosova që do ua humbasin qeverive greke edhe më shumë ekuilibrin e tyre mendor, se koha po ecë në favor të botës shqiptare në gadishullin ilirik. Nuk ka më kthim brapa dhe qeveritarët e Greqisë duhet të mësohen që forcën në ngritje të dy shteteve shqiptare në Ballkan, ata duhet ta durojnë, se nuk kanë rrugë tjetër. Kemi shumë gjëra përpara në shqiptarët zotrinj. Prisni dhe shikoni me qetësi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.